Bashkia e Pogradecit vijon me projektet në termoizolimin e fasadave të pallateve. Pas lagjes Gani Omçani dhe pallateve pranë rrugës Rinia, tashmë ka nisur puna edhe në pallatet e vijës së parë, tek zona e njohur si Valuta. Sipas të dhënave nga Bashkia e Pogradecit, të gjitha pallatet mbi Valutën në vit të parë do të përfitojnë nga ky investim dhe krahas tyre pjesë e projektit është edhe pallati berberve pranë gjokut shqiptarit, edhe pallati në krah të lumit të qytetit. Ky është një investim i cili financohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me një vlerë prej 48.998.322 lek dhe do të vijojë edhe në pjesë të tjera të qytetit, bashkë me pallatet e Vërdovës dhe Qershizës në Çraf. Një investim i tillë rrit jo vetëm kursimin e energjisë dhe siguron ambientet të ngrohta për familjet, por jep një imazh të ri rrugëve të qytetit dhe rrit vlerën e pronës.